zemër, se ju dua të gjithë. Qëraj sa interesant kështu. Me Lusi. Mirë mrama, që që një ani Ma mirë, faleminderit, A mirë një ju si jeni. lodh, unë e që Allah që shtu pak lodh, oh, tungjna, o, po të përshtashme, që të fëtele, me t'ja kërsit pak gjumë, i shkon mirë. Jogging kesh. Që? Qysh e ke atë mirë? Qa u bëni? Që budalliza për flejka? E kanë zonë gjume. Ej, na jem qysh e stil, qysh e di? Mirë, mirë, faleminderit. Ej, kule, Ja, kule. ja. Po flena? Ju bre lem se kesh të udhëtu larg dikon. Mori tu kërhat ke. A kesh të udhëtu mori me traktor? Që po, Allah. E unë e kesh të vleker. Po, hajde për hajde. Po, po du me vleker, bile e thira gani policin. Tash hajde gani me mu, se ai si polic dhe ma mirë, e zgjedh, ma këqyrë kerën edhe, që? Ma një bëllë mirë. Po dhe? A ke në bankë me marrë atë letrën që duhet? Po, po tha, Gania, tha, shko, tha në bankë, bile do shta lërës mi ka thu. Oj, lërë, Po. pse në përbaun ka shkruan kështu me të mëdhaja gjithkund, kemi shumë besim te klientat tonë. Pse shkruan ashtu akimikin me kanap e mojnë lidh? Se kam shumë besim, shumë besim të madh që ki mikin tutët me zjarë jevëm. Po dhe? E, ku, ku, e një madim se u thejsha porzit. A, O, se e mora vesh që halojom kështu si bume. po bu me je, po ku e more vesh tash? O, rrugës të ardhë, të hecëm në një djalë i ri, i mirë 2 metra, llakëm. A, Tha, a po vjen me mu, tha, në banes, me të kallzu qa ka maru baba jem. Shede. Ama tha, kështu original. A pëden? po, po, Pëden. Tha, shi qa pas ka maru baba jem? a? Tha, po mu de? I ri, i ri, kule ka pas qef. Po de, po, je ka pas qef tybe. A burri jem, Po? vesh me jani fëret e kilafta. A dit që lujshim apo ju kujtot kë lujshim delet e kilafta. E tash fëret e kilafta. E, Po thot tha, një shok i jemi, tha i ka thënë grus vet, ja do psohu, ja e marr tjetrën. po? Shkon tha gruja, do psohet, e të merr ajo tjetrin. Qa ka bë? Ja, u dhira ka bo. Po në lojra se rash tha, tu me tjetër na tjetër, se s'dina çka me bo. Po bro, Do psohu, merre e, tjetrin. bo, mirë ja ka bo. U rrugës të orë ka sheshi. Ha, po. Ishin dalë, do bëshin anketa. Po? I veç në gjinë, hop, hop, tërten mu. A, Mirë dita, zoj, mirë dita. A mujna me të pyet diçka, po, thash urdhna ne. po. Çka tha, jena dalë për bëjna do anketa që shto e sene, okej, urdhna. Tha, mi u pyta me çka udhtoni apo shkoni në punë. Po? Pa i thash, me metro. Po më këshyrë, tha. Se po bën haj gore, po ku ka metro në Prishtinë? Pse thash, a punë ka, a? O, gobre, gobre, o, zot, erdh Gania. O, nuk më i ke me ardhë në vjeti, tu kish. Pse? I shkon prom ndrim të notës. Po? O, zot, pa atina gjithmonë i po diçka, vaj dreq, dreq, dili drejt. I shkon ndrim të notës e ish dalë aty në kanal, kere, ke, te kish nalë njonin, aj i pitë, rrut, kryt, mos dike ku e ka. Po? Ky ti kthe, thot, ku po shkon, thot, ti që ka zvun? Ai thot, po shkoj, thot, në ligjërata. She. Thot, lebre, thot, ato, thot, kush mon ligjërata natën? Ai kështu, gruja jeme. O, zot. Po nga një polici dhe mu një herë më ka kallzu për një pjanet që ka nalë rrugës. Ha, Ai pi që është rrot, kjo e nalë, thot, më falë, du mi me bo testin e alkoholit. pjesë alkoholike, po. po. Kjo pjanici, thot. Cilës pije alkoholike pja bëjna testin? Oh, ku, ku, nga kjerin që dhe isha me marë. Po. Ishin i bjondes. Po. E tash tu afrun peshadin të ajo. Edhe unë ala thash, po kush është, kush ta dha? Ty vëllanin ndërse! Kur ajo u nalë kështu si gjyna, po këqyrë, po këqyrë, po më doket ta u ortha me kerr. Tash po bëj hajgare, po bëj tha se a i ki pa gjinjën rrugës. Si të shofin një femën tu vozit, thojnë budallica, kush ja ka dhënë lejen e kerit, kush shë budallic. A kur të shesin kerin, thojnë, a, keri e fenomenal, veç një femën e ka vozit para meje. Jo, po. O, atë kallëzoj Gania, qka e kish bo vakia për omë. Ha, qka? Që ko ndrim natës. Po? Në punë të nejtë aty, e të shuhet vjen një polis tjetër, një koleg tjetër i tyne. Po? Në dytë natës, Po? si pri dënë cëllak qysh e ka foli lëmi Allah. Qyqe, qyqe, more. E, Ha. e ti. Po a je bre normal, po qysh vjen bre qysh të cëllak natën në punë. Ha? Kë, o shok shef, po s'kom faj bre, se na kon me një nej, i thëshin zhurk. Po? Kem 10 femna e 10 moshkuj. Po? E të mërë me pi pak mu që fli, se neja qashtu. Po? Veç kur të ka hi një farë gazdarise të rek. Moshkujt, kejt mu dish. Po? Ma tha u deshëm. Po? Femnat, kejt mu dish. Edhe ato të rak tha u deshën. Ha? Edhe tha, na kejt ashtu nej qështu. Veç të ka shok sjalisën të rek. Hajde moshkujt, kejt në punë. Po? E unë qa me bo, që dha erdha në punë. E bre budall bre. E kam unë një dost. E a e di çka dost i jemi, sa me froshëri. E. A e di çka thot? Çka? Duhet men, shumë men, për me nejt me njerëz pa men. Qu, qu. Natën e mirë. Natën e mirë. Jemi rikthyer, jemi rikthyer pas marketingut dhe humorit të mrekullueshëm që na kanë sjell Dada Hyr dhe Kulja, e ne ecim tutje me spektaklin tuaj. Kemi thënë për çdo javë defilojnë emrat nga më të njohurit, ata që na sjellin përvoja fantastike jetësore, e, edhe shkencore. Këtë javë kemi fatin e mirë e të rrallë ta kemi një protagonist tepër të veçantë, i cili në botën e shëndetësisë, në botën e shkencës, mbart me vete suksese të jashtëzakonshme të nivelit botëror. Zonja e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Dr. Elmi Olluri! Hajde, doktor, mirë se erdhe. E, doktor, mirë se erdhe. O, mirë se të gjeta. U lodhe? Pak po. Sa operacione ke pas sot? A ke pas një operacion sot? Sot, me tregu drejtë, nuk kom pas operacione, kom pas shumë vizita. Edhe ishte, ishte një lodhje bukur, bukur e madhe. Po për hir të respektit që kam për juve personalisht, për emisionin e juaj, e gjeta kohën duke u ngutur, duke u ngutur edhe erdha në emision. Duke u gut, edhe ta kanë lëndu makinën pak, po ti marrë të ligat. Ma lëndun, po tash. Nuk isha fajtor më ronë nga pas. Megjithatë, ka një 8 vite më shumë që s'kom pas musafir. E në këto 8 vite, aq shumë kështu suksese, punë, e rezultate, po mirë që të kemi sonte është mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjetë. Kemi fol, edhe tani ma njerëzit e din kush është doktor Elmi Olluri, është kirurg vaskular. Shpresa e mira njerëzve që jam mësyn QKUK-s, po edhe spitalit amerikan, po. Aty ku e, e bën edhe një pjesë tjetër të punës, po ku jam mësyn emrit tënd, si kirurg vaskular. Kjo kirurgjia vaskulare, çka ngërthen në vete, në përgjithësi? Kirurgjia vaskulare është kralica e kirurgjisë. Ne e quajmë ashtu, po Ah, kralica! Sepse, sepse njerëzit vdesin për shkak mungesës gjakut, për shkak gjakderdhjes, ato vdesin. Çdo lëmi tjetër mund me prit, një dit, dy dit, dy orë, tri orë, ndërsa kirurgjia vaskulare është kirurgji e minutave. Në qoftë se ti mrena minutave. nuk e kap aortën, që është tu gjakderdh, ose nuk e kap një enë magjistrale, atëherë përfundon filmi për pacientin. Shkoi pacienti. Kështu që kirurgjia vaskulare është urgjencë mbi urgjenca. Urgjencë mbi urgjencat. A, në përgjithësi me enë të gjakut, me arteriet, me venat, me krejt këtë rrjetën e madhe që... Kirurgjia vaskulare mirret me gjitha arteriet, prej qafës deri te maja gishtrinjve. Në, pse në këtë pjesën e kokës nuk ju përzini ju? Në pjesën e kokës mjafton deri te qafa, mandej mirret në... Ja çoni ju burimin te aty në... Neurokirurgjia. me këto dy karotidet e rregulloni. Neurokirurgjia, mandej mirret me trunin dhe... Me atë pjesën tjetër. Po, ndërsa kirurgjia vaskulare ka diapazon gjerë, gjitha enët e gjakut. Sa ka enë gjaku, nuk di e din, e din shiquesit e juaj, ka dy herë e mbështjell tokën, domethënë. Dy herë me ra rreth e rreth tokës. Dy herë me ra tokës dhe rreth. E, e kam ditë me kilometra. Me sistemin dhe me diku 100.000 kilometra, a? Mos gabohem 100.000 kilometra ka enë gjakut njeriu. Njeriu. Tash me 100.000 kilometra po më duket i sillesh një herë tokës. Një rrjet të tërë, kur e shohim kështu, në, një rrjet... Qofse bëhet një, një, një magjistrale, po, një magistrale, një, një vi, atëherë Enët e gjakut të njeriut e mbështjellin, jo e mbështjellin, po e rrethojnë tokën. Ë, sa vitet u bën? Si kirurg vaskular u bënën 20 vite, 22 vite, po më duket mos gabohem. 22 vite. Prej vitit 2004 jam kirurg, domethënë tamam 20 vite. A mundesh me ditë sa operacione i ke bën? Po në vitin 2000 kum realizu 10.000 operacione, operacione të vogla, mirëpo i kom realizu 10.000 operacione për një vit, është fjala për cirkumcizione dhe kam një mirënjohje ndërkombëtare. A keni një, një mirënjohje ndërkombëtare? Rekordi ditor ishte 171 fëmijë, 171 pacientë. 171 veti ke bo synet, po, kështu me, me gjuhën popullore. Prej orës 8 deri ora, deri ora 24. Qa ke bo doktor, kështu si me, me gijotinë, cang, cang, cang. Jo, ashtu, ashtu edhe i ngjan, sepse i kisha 5 ekipe të infermierëve. A që të ndihmonin? 5 pacienta, ata i pregadis.